Ligji, nga informacione që kemi, mos ndoshta në momentin që ne kemi mbritur në studio dhe po flasim për nëse dhe po aludojmë një marrëveshje e pashkruar, tashmë është arritur me spalve, pra mes jush si rithemelim dhe Partisë Socialiste? Jo, nuk ka një marrëveshje të kësaj natyre, ka patur disa kushe që janë bërë publike, ka patur tre kërkesa që janë bërë publike, në fakt edhe nuk kemi pse ta quajmë marrëveshje okulte apo marrëveshje që luhet prapa kuintave, konditat tona, kushet tona kanë qenë publike. Që në fillim të aksionit opozitar të opozitës dhe deputetëve në parlament, ka që ngritja e komisioneve hetimore, për çështje që janë shumë të rëndësishme, investime strategjike, porti i Durrësit, me Gonigali mbi të gjitha, vjedhja e sistemit TIMS, check-up-i, sterilizimi, çështje që janë të një rëndësie jetike për financat e qytetarëve shqiptar, udhimet me charter të Edi Ramës, etj. Ka qenë çështja e reformës zgjedhore që ne do duhet kemi bashkëkryetarin e reformës zgjedhore dhe përfaqësimin në tryezën e reformës zgjedhore, sepse nuk mundet që 7 deputet apo 8 deputet të vendosin për votat e 600.000 qytetarëve, kjo është absurde, dhe nuk mundet që 43 deputet të tjerë që kanë kërkuar zotin Mbylyk Bashi të lihen më njanë, dhe nga ana tjetër kemi kërkuar dhe zgjedhjen e ngërçit për përcaktimin e definitiv të kreut grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Sot që ne flasim, ende nuk e ka shprehur zonja Nikola se kush është kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Shprehur jo, por besoj se në heshtje ka një konfirmim, meqense nesër në konferencën e kryetarëve do të jetë kreu i grupit tuaj, do të jetë Bardhi. Ta shohim, kjo heshtje do duhet marr fund sepse nuk mundet që 47 deputetë që kanë firmosur për zotin Bardhi që të jetë kreu i grupit, të ignorohen dhe të mos merren fare në konsiderat dhe 8 deputetë mos gaboj që kanë vendosur ndryshe të njihen të tillë vetëm për shkak se kjo është i vendimarrje që shkon për te Lindita Nikollës, shkon ke Edi Rama pa diskutim. Kështu që nesër do duhet shohim zhvillimet që do të kemi, nuk ka një qëndrim zyrtar, nuk ka një mandatim zyrtar, le të themi sot që po flasim ne, nga ana e Partisë Demokratike. Nuk ka pasur, megjithatë zoti Bardhi është ulur me Bledi Çuçin dhe Lindita Nikollën për zoti diskutuar Bardhi ka qenë bisedimin besoj. Ka qenë një lloj negocimi mes palëve? Ka qenë pjesëmarrës në mbledhje të një pasnjëshme ku ka marr pjesë dhe nuk është se ka qenë pjesë e negociatave të fshehura apo që janë bërë pa dijenin, le të themi, edhe të opinionit publik, po edhe të vetë deputetëve të Partisë Demokratike, po sepse asgjë që nuk është transparente, edhe për mua nuk qëndron.